E ardhmja e voleybollit dursak për vajza duket e sigurt, e ku mund të shohësh më mirë se sa tek puna që bëhet me ekipet e grupmoshave, duke nisur që nga grupmosha më e vogël, 9-14 vjeç, e deri tek të rejat. Për sa kohë ka masivitet, seriozitet, dëshirë dhe vullnet për të ecur përpara, edhe rezultatet nuk do të mungojnë dhe frutet e punës do të vilen një ditë, aq më tepër që edhe tradita në këtë sport nuk i mungon dursit. Esma Muho, një emër mjaft i njohur i voleybollit dursak të femrave dhe kapiteni i Teutës në vitet e ardha të kësaj skuadre, e cila prej 7 vitesh tashmë punon me grupmoshat e Teutës, për Adrianet shprehet për aktivitetin dhe perspektivën e voleybollit dursak të vajzave. Ekipi e Durrësit, në përgjithësi i të rejave dhe i para të rejave, ka një ecurit shumë të mirë në sajt të voleybollit. Kemi gocat e reja që mbaruan kampionatin e të rejave, pavarësisht që nuk ishim shumë rezultate të mira, po të rejat tona janë gocat të reja që kanë një vit që luajnë. Themi që kanë një perspektivë shumë të mirë karsi voleybollit. Punojnë 3 orë në ditë, 1 orë gjysëm punojnë ekipin e të rejave, edhe 1 orë gjysëm punojnë me ekipin e bashkëpunojnë me ekipin e të rriturave që i ka trajner Mondja Zenxhiu, që edhe ai përpiqet punon shumë për ngritjen e rendimentit të vajzave. Themi që po ekipi po ecën mirë. Pretendojmë pak të në vitin tjetër të jemi më mirë se nga ky vit. Këtë sezon Teuta për herë të parë merr pjesë në kampionatin kombëtar të voleybollit për të reja, duke krijuar një grup vajzash të talentuara, me të cilat po punohet nga stafi i trajnerëve për të krijuar një bazë të mirë për të ardhmen e voleybollit dursak të vajzave dhe ekipin e parë të Teutës.